qeveria nuk është duke vepru, po është duke u sill si një veshgues pasiv dhe kryesisht e koncentruar dhe fokusuar a dolin thonë ndikojnë të hyrat e buxhetit. Ndryshimet, raportit po i referona, ndryshimet strukturën e shpenzimeve e ka përkeqësu strukturën e shpenzimeve të buxhetit Kosovës, në dam të investimeve kapitale, në dam ku aty paroja publike e jap efektin e vetë më të madh në periudhë afatgjate. Dhe kryesisht janë shpërndo para ku kërkohet më shumë targetim i skemave sociale. Jo vetëm me dho para për me konvertu në votë, po me targetu kategoritë, cilat i nxerr prej asoj gjendje. Dhe për më tepër i referohet edhe me pos transparencë. Deficiti tregtar ka kalu 50%, mbi 6 miliard euro. Rritja e importeve 11%, ndërsa eksportet kanë shenu një rënje të lehtë prej 0,2%. Edhe kjo tregon se kjo qeveri nuk është duke u përkujdesur për zhvillimin ekonomik, për standardin e jetesës, po është duke bo veprime veç qysh me i konvertu në votë. Blerjen e votës përmes paros publike. Sigurisht se të shpejt do të kemi një debat që ne do të kërkojmë shpenzimin e paros publike posaçërisht 3 muajin e fundit vitit kaluar. Se gjërat do të bëhen, kategoritë do të përkrahen, po do të bëhen me ligj. Po, nëse morëm mosa në pjesën e politika fiskale, e zvoglojmë akcizën dhe të vëshën, kjo ka impakt në të hyrat për buxhetin e Kosovës. Mi po buxheti i Kosovës, të hyrat për buxhetin e Kosovës, jenë planifikuar me çmimet e kaluara, jo me çmimet aktuale. Prandaj të hyrat janë të rrit si rezultat i rritjes së importeve në vlerë. Dhe nëse i krahasojmë vitin e kaluar, kemi pas rritje të përgjithshme të hyrave prej 8,1%, ndërsa rritja e importeve ka qenë 11%. Dhe këtu nuk kemi rritjen e të hyra për buxhetin e Kosovës si rezultat i luftimit të informalitetit, po si rezultat i rritjes së importeve në vlerë. Dhe pjesëmarrja e investimeve kapitale ka ra vetëm në 21% nga sa ka qenë 27 deri në 30%. Prandaj ne po kërkojmë prej qeverisë me qëllim të mbrojtjes standardet jetesës të qytetarëve të Republikës Kosovës që të merr mosa, që të merr vendime, e di, jam i vetëdijshëm që për me i bë disa ndryshime, ndoshta kërkojnë edhe ndryshime, jo ndoshta, po kërkojnë ndryshime ligjore. Por ne jemi këtu si deputet me i përkra ndryshimet ligjore, me kusht që ato me qenë edhe të përkohshme, po me mbrojt standardin e jetesës qytetarëve të Kosovës. Për shkak se vlera për para nuk është e njëjtë. Sot nuk janë 100 euro të njëjta që kanë qenë para 4 viteve. Sot 100 euro që ke mujt me ble gjëra para 4 viteve, sot mundi blen as me 150. Prandaj mos flasim veç për vlerën nominale për para, po të flasim edhe për vlerën reale për para. Dhe ne, si grup parlamentar i Partisë Demokratike të Kosovës, e përkrahëm rezolutën me propozimin që të hiqet akciza përkohësisht deri të kep stabilizim çmimeve dhe të përshkallëzohet TVSH-ja me qëllim që çmimet e naftës të bëhen nivel të ulët. Paramendoni, dhe po përfundoj, paramendoni situatën kur ngritet çmimi i biletave. A beson dikush që ulet nafta dhe kthehet çmimi i biletave të transportit në nivelin paraprak? Jo, këtu ngelen. Prandaj qeveria nuk është duke vepru, po është duke u sill si një veshgues pasiv dhe kryesisht e koncentruar dhe fokusuar a dolin thonë ndikojnë të hyrat e buxhetit. Ja, të hyrat e buxhetit ndikohen, mirë po buxheti është planifikuar me nivelin paraprak të çmimeve të naftës dhe të artikujve tjerë.